Përse duhet të pini ujë me krip çdo ditë? Ja doza ditore që ju duhet. Bëhet fjala për ujin me krip natyrale, jo kripën e përpunuar të tavolinës që e mbështet organizmin me minerale të bolshme të kripës natyrale të papërpunuar dhe ujin hidratues. Përfitimet e këtij uji që mund ta bëni lehtë në shtëpi janë të mëdha për të gjithë organizmin. Hidratimi duhur në çdo kohë. Këshilla që dëgjoj më shpesh është që të pim shumë ujë, por nga ndonjëherë kjo këshill shkakton më shumë dëm. Kur pim ujë më shumë se ç'duhet, trupin e stërmundojmë dhe metabolizmin e ngadalsojmë. Lëngjet ekstraqelizore treten dhe shkaktojnë një kundërpërgjigje stresi dhe çlirim adrenaline. A keni vënë re se çfarë ndodh kur uisni një bim të thatë? Uji shkon direkt në fund të vazos dhe pirja e ujit është e njëjta gjë. Ne pim shumë ujë dhe urinojmë po aq shpesh. Kripa natyrale në bashkëpunim me ujin e ngadalsojnë procesin e shkarkimit të ujit dhe lejon përthithjen e mineraleve. Përmirëson tretjen në fare pa kohë. Uji me krip natyrale aktivizon gjendrat e bështymës në gojë dhe çliron një substancë shumë efikase dhe tepër e rëndësishme për sistemin tretës. Kripa natyrale stimulon acidin hidroklorik dhe një enzim që tret proteina të cilat së bashku shpërbëjnë ushqimin. Uji i vakët me krip stimulon sekretim në sistemin tretës dhe në mëlçi që të ndihmojnë tretjen. Zbut inflamacionin. Trupi njeriu ka nevojë për 1.5 lug çaj ose 8 gram krip në ditë. Nëse nuk e konsumojmë të sasi të nevojshme, atëherë trupi pëson një krizë gjatë së cilës nis të kursej sodium që të ruaj balancën e lëngjeve dhe tensionin e gjakut. Nëse kjo gjendje krize zgjat për shumë kohë, dëmet në sistemin qarkullues janë të mëdha dhe trupi pushtohet nga agjentët inflamator. Sipas të dhënave të fundit, mungesa e gjatë e kripës përbën një rrezik në rritje të shfaqjes së sëmundjeve kronike, të tilla si ato kardiovaskulare dhe humbje në aftësive mendore. Për një gjumë më të mirë, kripa veçanërisht ajo natyrale dhe e parafinuar heq stresin. Studimet kanë treguar se kripa natyrale zbutan kthin dhe mban mendjen të qetë. Pirja e ujit vakët me krip natyrale rrit rrezikun e oksitocinës dhe ju bën të ndiheni më të qetë dhe më të relaksuar. Për këtë arsye, një nga mënyrat më të mira për të fjetur shpejt dhe mirë është që të rrisni nivelet e oksitocinës përpara se të shtriheni. Këtë mund ta bëni duke pirë këtë ujë tonik me krip një orë përpara gjumit. Shëndeti i lëkurës. Kripa natyrale përmban minerale që ushqejnë dhe përmirësojnë lëkurën. Kromi largon aknet dhe infeksionet. Qufuri mban lëkurën të pastër dhe tepër të butë. Ai bën punë kundër ekzemave të lëkurës dhe kokës dhe njollave të shkaktuara nga pamjaftueshmëria e këtij minerali. Zinku përshpejton shërimin e plagëve, forcon sistemin imunitar dhe rregullon aktivitetin e gjendrave të yndyrës. Jodi rrit sasinë e oksigjenit në organizëm dhe ritmin e metabolizmit të lëkurës. Por si ta përgatisim në kushtet e shtëpisë ujin e diellit? Mbushni 1/3 e një kavanozi 1 litrësh me krip natyrale të papërpunuar. Mbusheni kavanozin me ujë të pishëm dhe duke lënë hapësirë nga gryka e tij. Përdorni një kapak plastik që përputhet mirë dhe më pas mbylleni grykun e kavanozit. Tundeni kavanozin dhe lërini të qëndrojë ashtu për 24 orë. Pas 24 orëve kontrolloheni nëse kristalet e kripës janë shkrirë dhe shtoni edhe pak krip. Kur kripa nuk shkrihet më, atëherë uji i diellit është gati. Ruajeni kavanozin të mbuluar në një raft. Duke qenë se ky lëng lufton mykun dhe bakteret, atëherë lëngu do të zgjas më shumë. Konsumimi i ujit të diellit ose ndryshe ujë me krip. Merrni një gotë normale ujë të mbushur me ujë të pishëm ose ujë të vakët. Shtoni gjysmë luge çaji me ujin e diellit. Pijeni çdo mëngjes përpara se të hani ushqim. Nëse uji është i kripur, atëherë është në sasim perfekte. Nëse është shumë i kripur, shtoni më shumë ujë të pishëm. Nëse nuk është i kripur, atëherë shtoni më shumë nga toniku derisa të arrihet një ekuilibër i duhur. Gjithashtu, rekomandohet të ushqeheni shëndetshëm dhe të përdorni kripën natyrale në ushqimet tuaja në vend të kripës së përpunuar. Kjo është shumë e rëndësishme.